Një ditë më parë, Këshilli Bashkiak I Durrësit zhvilloi një mbledhje të jashtëzakonshme me mjetet e komunikimit elektronik, ku u miratuan dy vendime të rëndësishme. Njëri prej tyre kishte të bënte me vijimin e procedurave të prishjes së detyruar të pallateve dhe një shtese anësore në qytetin e Durrësit, në zbatim të ekspertizave të filluara të hartuara nga Instituti I Ndërtimit Tiranë, si dhe rindërtimin e objekteve të miratuar për prishjen në të njëjtin truall. Por cilat janë këto godina që pas shembjesh do të rindërtohen në të njëjtin truall? Objekt ekzistues pallat 5-katërs I ndodhur në rrugën Aleksandër Goga, numër 120, lagja numër 18, rajoni numër 4. Objekt ekzistues pallat 5-katërs I ndodhur në rrugën Aleksandër Goga, numër 130, lagja numër 18, rajoni numër 4. Objekt ekzistues pallati 5-katërs I ndodhur në rrugën Mujol Qenaku, numër 72, lagja numër 18, rajoni numër 4. Objekt ekzistues pallati 6-katërs I ndodhur në rrugën Lura, numër 1, lagja numër 17, rajoni numër 5. Objekt ekzistues pallat 5-katërs I ndodhur në rrugën Lura numër 3, lagja numër 17, rajoni numër 5. Objekt ekzistues pallat 5-katërs I ndodhur në rrugën Ahmet Dakli numër 15, lagja numër 17, rajoni numër 5. Objekt ekzistues pallat 6-katërs I ndodhur në rrugën Ahmet Dakli numër 23, lagja numër 17, rajoni numër 5. Objekt ekzistues shtesa pallatit 5-katërs I ndodhur në rrugën Ahmet Dakli numër 5, lagja numër 17, rajoni numër 5, shtesë në pjesën veriore të pallatit. Pallati me numër 1062 I ndodhur në rrugën 26 Nëntori, lagja numër 7, rajoni numër 2. Pallati numër 14, bulevardi Dyra I Durrës, pallati I ndërtuar nga subjekti Kastrati Grup SHPK, si dhe pallati 6-katërs I ndodhur në rrugën Milosau numër 1, lagja numër 9, fraksion 2, rajoni numër 2, Durrës.